Përshëndetje të nderuar teleshikues, rikthehemi sërish në studio, sikur se u thash përpara se të kalonim në një ndërprerje publicitare, tani do të jemi me Ministrën e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, por situata bën që të jemi të distancuar dhe të jemi via Skype. Zonja Ministre, përshëndetje. Përshëndetje Endri, faleminderit. Në fundit të nderuar zonja Ministre, që keni qenë në ABC News, ka qenë këtu në këtë studio me kolegen Mirela Milori, uroj që koronavirusit na lërë zakonet e mira që po fitojmë larjen e duarve, po mos na distancoj fizikisht dhe pastaj kur t'ju themi përsërit thoni shiko, e bëjmë më mirë me Skype këtë punë edhe Nuk besoj se do të ndodhi kështu, se sa më larg të shndrojmë, jam e bindur që do të na shtohet dëshira për të qenë afër. Kështu që do jetë thjesht çështje koha, Endri. Qartë dhe unë e uroj këtë. Zonja Ministre, përpara se të fillojmë me gjëra që janë pjesë e kompetencës së punës tuaj, kam një dilemë unë, po dhe institucioni ku punoj në lidhje me shifrat. Dhe që mos të përsëritet me shifrat e koronavirusit, se është një çështje shumë serioze, ajo që ka ndodhur kohë më parë me shifrat e KQ-s, kur nuk rakordonin ato që dinin në ekran me ato që vinin nga, ju do ta mbani mend se keni qenë opozitë atëherë. Dje kam pasur të nderuarin profesor Tritan Kalo në studio, i cili është një nga mjekët dhe ishte e veçantë, erdhi në studio, është e veçantë sepse ishte një nga mjekët që është atje në krye të detyrës, ku po bashkë me kolegët e tij, ku po mjekon personat e shtruar. Do doja vetëm të sjellja pak në vëmendje, e kam këtu deklaratën e nxjerrë dje nga Ministria, e cila thoshte një rast i ri, një pacient 66 vjeçar që po trajtohet në terapi intensive në spitalin infektiv në QSOT. Ky është momenti i parë i deklaratës së djeshme, jo të sotme, dhe thoshte po ashtu 30 pacient janë të shtruar në spitalin infektiv dhe jep të qytetet. Doktori dje na tha dhe e pyeta disa herë, jo një herë, po e pyeta 3 apo 4 herë, për të hequr të gjitha merakjet në lidhje me këtë, dhe më tha janë 28 persona, pra dje kanë qenë 28 persona sipas tij të shtruar në spital dhe tha kam pasur komunikim me shefen e shërbimit, zonjën Najada Çomo, për të marrë shifrat më të fundit në kohë që vija në studio. Çfarë ka ndodhur dje me shifrat e para dhe e dyta, ky 66 vjeçar që ishte rast i ri, sipas njoftimit tuaj, fjalë për fjalë, që po trajtohet në terapi intensive, edhe ky sipas doktorit nuk qëndronte, se po të qëndronte, do kishte një problem tjetër që pse e latë për terapi intensive dhe nuk e morët të ashtronit në spital më herët. Këto dy detajet, lutem mi sqaroni pak para se t'ju pyes për gjëra të tjera. Unë e para do doja që t'ju informoja se të gjitha shifrat zyrtare raportohen ashtu siç e kemi vendosur për gjithë interesin e publikut, por edhe për të qenë korrekt dhe transparent me të gjithë shifrat dhe rezultatet e testimeve, por edhe gjithashtu të shtruarit në spitalin infektiv në çdo ditë në orën 11 të paradites, ku ne raportojmë për të gjitha shifrat zyrtare. Për sa i përket deklaratave të profesor Kalos në studion tuaj, ku unë gjej rastin ta falenderoj sepse profesori është pjesë e komitetit teknik të ekspertëve të ngritur pranë Ministrisë së Shëndetësisë, i cili udhëheq së bashku me ekspertët e tjerë të gjithë vendimarrjen për sa i përket strategjive që ne ndjekin dhe planit të veprimit për luftën kundër Covid. Ai ju ka informuar mbi situatën në spitalin infektiv, por kjo është një situatë dinamike që ndryshon orë pas ore. Dhe sigurisht që në spitalin infektiv aty përcillen të gjithë po themi persona të cilët kanë problematika me shëndetin, referohen nga 127, që është numri unik që përcjell pra pacientët të cilët kanë problematika serioze me shëndetin dhe më pas derisa bëhet testimi ato konfirmohen për të trajtuar apo për të lëvizur drejt spitaleve të tjera nëse nuk janë Covid. Pra ka një procedurë dhe një protokoll pune që ndiqet në spitalin infektiv, ashtu siç edhe ndiqet dhe në spitalet e tjera, ku sigurisht duhet të kuptojmë që në një moment po themi të tillë ka një dinamik e cila ndryshon numrat me orë, pra edhe të shtruarit në rastin konkret. Do me thënë profesori djem ka dhënë një shifër të saktë, që ishte mbas orës kur ju dolët me deklaratë. Që profesori ju ka dhënë një shifër të saktë, po, ju ka dhënë një shifër të saktë për numrat e pacientëve të cilët janë të shtruar, të konfirmuar dhe që marrin trajtim, ndërkohë që numri në spitalin infektiv nga dje
dhe sot ka ndryshuar, sot kemi 32 të shtruar në spitalin infektiv që marrin shërbim të kujdesit shëndetësor pra aty, sipas protokolleve që ne kemi, dhe ndërkohë janë 3 qytetarë, pacient pra, të hospitalizuar, të cilët janë në terapi intensive, por jo në respirator. Pra duhet ta theksoj këtë gjë. Shumë gjë e mirë kjo dhe uroj që data të përmirësohen. Një detaj nga deklarata e djeshme, një rast i ri thot deklarata, një pacient 66 vjeçar që po trajtohet në terapi intensive në spitalin infektiv në QSOT. Atëherë lind pyetja, ju i qëndroni kësaj që keni shkruar dje Ministrja? Po. Patjetër që i qëndron. Se nuk kemi në gjyq, unë s'po i bëj gjyq, unë thjesht po i pyes për të sqaruar opinionin publik. Patjetër, po i qëndroni të gjithë deklaratat. Pyetja që na lind natyrshëm është përse e keni lënë, sepse unë e kuptoj procedurat që ndiqen në një situatë tillë. Mund të jesh pozitiv, vetë izolohesh, po nuk paraqitet shenjë dhe e kalon, nuk ka nevojë të shkosh në spital. Po përse ky zotëria e keni lënë të agravohet deri në atë pikë saqë ta merrni direkt rast i ri që shtrohet në spital dhe çoni direkte për terapi intensive? Kjo është pyetja. Rasti është ndjekur nga mjekët përkatës sipas protokolleve që janë vendosur në spital. Rasti që profesor Kalo informon dhe ju ka informuar ju, ashtu siç ju kemi informuar në fakt edhe ne nëpërmjet deklaratave të Ministrisë që janë në përditshme, në rastin konkret, rasti është trajtuar është përfshirë pra në shërbimin intensiv, pasi ka paraqitur shenja të cilat kanë dashur këtë lloj trajtimi. Pra nuk ka asnjë të veçantë në trajtimin e tij, sepse pacienti 66 vjeçar ka qenë në një strukturë tonë spitalore ku ka marrë trajtimin e nevojshëm dhe më pas është transferuar në këtë spital për të kryer edhe testin pra dhe për të marrë trajtimin e mëtejshëm. E kuptoj, prandaj profesori thotë nuk është rastiri, ata janë persona që kanë qenë. Mirë, dakord, ndoshta çështje të formulimit. Zonja ministre, një pyetje në lidhje me një informacion që kam, nuk do ta divulgoj, e kam mesazhin në telefon, që më thotë nuk kemi asgjë tek Spitali Shefqet Ndroqi. Sigurisht, Spitali Shefqet Ndroqi nuk është ende spital Covid, po është në plane për të bërë. Do bëhet ai pari apo do bëhet spitali numër 2 në QSOT? Si është radha e veprimit? Atëherë, Komiteti Teknik i Ekspertëve ka vendosur që të kemi disa skenar për sa i përket trajtimit të pacientëve me infeksion. Zoti Arben Gjata na i ka sqaruar, se e kam pasur në studio, që jeni deri tek Spitali Amerikan do shkoni me 4 skenar në rastin më të keq që nuk e urojmë. Kemi edhe skenar të tjerë, në fakt më lini t'u shpjegoj dhe kështu të informojmë edhe publikun, edhe të qartësohemi, dhe profesor Gjata ka një të drejtë për atë kur përfshin edhe strukturat jo publike, pasi është edhe ky plan, por plani i parë, për skenari i parë, fillon me COVID-1, që është spitali infektiv, aty ku ne sot kemi 32 pacientë që po marrin shërbim, ndërkohë që kemi dyfishuar kapacitetet me respirator pra të këtij spitali, duke krijuar mundësinë për trajtimin në terapi intensive të më shumë se 4 pacientëve që trajtonim më parë, dhe do të vijojmë gjithashtu të furnizojmë dhe të rështojmë kapacitetin e flotës sonë të respiratorëve, duke krijuar kështu mundësinë e trajtimit të më shumë pacientëve në raste se do kërkohet pra frymëmarrje drejtuar apo terapi intensive për pacient në spitalin infektiv. Spitali infektiv ka 140 shtetër ku do të jenë të gjithë funksionale ashtu siç janë sot pra për trajtimin e këtyre rasteve. Menjëherë pas po themi përmbushjes kapacitetit të këtij spitali do të operojmë me planin 2 tonin, ku është Spitali Shefqet Ndroqi, i cili do të jetë spitali i dytë Covid. Spitali Shefqet Ndroqi është një spital me 190 shtetër, të cilët do të vihen në dispozicion pra pas përfundimit ose pas plotësimit kapaciteteve të spitalit infektiv, vendoset ai në funksion si spital Covid. Sigurisht këtu asgjë nuk ka të ndarë me fik Endri, kemi shumë dinamik në çdo, domethënë të ngjarjeve dhe do të jemi dhe fleksibël në planet tona, por e rëndësishme është që planet tona drejtohen nga ekspertë të cilët kanë planifikuar disa skenar, pra jo vetëm një skenar, dhe këto skenar sigurisht janë fleksibël dhe dinamik, por ajo çfarë është e rëndësishme është që ne me kapacitetet që kemi, me
mundësitë që këtoj të gjë të bëjmë më të mirë në mënyrë që e para të kemi mbrojtje për personelin mjekësor dhe infermieror, të kujdesemi shumë për ta, dhe e dyta të sigurojmë që qytetarët të marrin shërbimin e nevojshëm, duke ju lutur gjithashtu të gjithë qytetarëve të tjerë të zbatojnë rregullat dhe të zbatojnë të gjitha ato urdhra dhe vendime që kemi marrë deri më sot dhe do të marrim ndoshta edhe në të ardhmen, në mënyrë që sa të mundemi të parandalojmë përhapjen e këtij infeksioni të rrezikshëm. Zonja Ministre, kam një informacion që të shefqet ndroqi nuk e kanë shumë me qef këtë punë dhe u thonë stafi teknik, ndoshta juve mund t'ju a kenë përcjell, që ne jemi pneumolog, nuk jemi infekcionist. Është i vërtet ky? Më lejoni t'ju shpjegoj këtë gjë. E para, unë kam një falënderim për gjithë mjekët dhe infermierët, sepse Endri ata po bëjnë një punë heroike dhe kur ne kemi bërë thirrjen së bashku me profesor Gjatën për të bashkuar mjekët dhe infermierët, të infektivit po, të shefqet ndroqit. Po, dhe të shefqet ndroqit. Ata janë të gatshëm sepse nuk janë vetëm në këtë sfidë dhe nuk do të jetë askush vetëm në këtë sfidë. Kjo është një luftë, një përballje me një armik të padukshëm. Sigurisht lufta në këtë front, edhe në frontin e shefqet ndroqit, nuk do të bëhet nga një mjek pneumolog, as nga një mjek radiolog, as nga një mjek infeksionist, do të bëhet nga ekipe multidisiplinare, sepse kjo trajtimi i këtyre, po themi, simptomave të këtij virusi trajtohet nga ekipe multidisiplinare ku ka në përbërjen e tyre edhe anestezist, edhe pneumolog, edhe infeksionist, edhe kardiolog, edhe të gjithë specialitetet e tjera. Ndaj, për këtë arsye, unë kam përcaktuar një koordinator apo një komisar për burimet njerëzore, që është profesor Endri Xhafo, i cili po organizon punën së bashku me një koordinator tjetër që është doktor Krenar Lilaj, që është anestezist reanimator, për të organizuar burimet njerëzore të nevojshme që duhet ketë çdo spital Covid për të mbështetur pikërisht këtë strategji apo këtë skenar që e ka miratuar Komiteti i Ekspertëve. Dhe Komiteti i Ekspertëve kur e ka miratuar skenarin për të përfshirë shefqetndroqin si një spital Covid në momentin që do të plotësohen kapacitetet e infektivit, e ka vlerësuar në shumë pikpamje, në pikpamje të infrastrukturës, në pikpamje të imazherisë, në pikpamje të laboratorit, në pikpamje të kushteve dhe standardeve që ofrohen dhe sigurisht dhe mbi të gjitha në pikpamje të burimeve njerëzore, të potencialit mjekëve dhe infermierëve që ai ka. Ndaj gjithë vlerësimet janë bërë multidisiplinore dhe gjithashtu do të kemi edhe mbështetje dhe suport për stafet në spitalet tona, të cilat do të ofrojnë shërbime për pacientët e prekur nga infeksioni Covid. Zonja Ministre, ju në një farë mënyrë ezauruat burimet njerëzore duke përmbledhur me stafe pluridisciplinare. Pra, do më thënë, jo vetë detyrimisht një infeksionist apo një mjek pulmonar, por do të ketë mjek të ndryshëm. Nga profesor Gjata di që na ka pohuar këtu që kemi rreth 200 mjek reanimator, sepse ju keni ngritur task force-ën që drejton zoti Lila dhe atë që drejton zoti Gjata, pra mjekve reanimator dhe atë të kërkimit burimeve njerëzore. Pyetja që unë kam është të burimet materiale. Sepse ajo që shohim, zonja Ministre, dhe nga raportimet tuaja, është një numër të prekurish dhe një numër relativisht i ulët testesh që kryen. Ndërkohë që Organizata Botërore e Shëndetësisë rekomandon të bëhen sa më shumë teste. Tani pyetja ime është shumë konkrete. Sa tampon kemi në gjendje sot që flasim? Endri, më lejo që përpara se të kthej këtë përgjigje që në fakt na bëhet apo i bëhet të gjithë ekspertëve, unë dua që të them diçka. Unë me të vërtet jam Ministre e Shëndetësisë dhe drejtoj shëndetësinë, por puna jonë sot drejtohet nga ekspertët. Nga ekspertët të cilët vlerësojnë dhe marrin vendime dhe na drejtojnë dhe ne në vendimet që ne marrim. Dhe unë do doja që t'ju thoja se vendimi për realizimin, po themi, të testimeve bëhet nga Komiteti i Ekspertëve dhe gjithashtu bazuar në rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Çfarë dua të them me këtë? Organizata Botërore e Shëndetësisë është shprehur edhe vetë, u shpreh edhe përpara pak ditësh drejtori për Tiranë, për zyra Tiranë, pra të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, i cili e ka shpjeguar se çfarë do të thotë të testosh. Të testosh testing, apo testo, do të thotë që
të testosh për të shkëputur zinxhirin e qartë e infeksionit dhe të testosh rastet e dyshuar. Definicioni i rastit të dyshuar dhe definicioni dhe gjithë zinxhiri i ndjekjes po themi të rasteve të cilët mund të jenë raste kontakte apo të tjerë vlerësohet sipas një protokolli që miratohet nga ekspertët e komitetit teknik dhe më pas ndigjet nga epidemiologët, nga 127-a që ndjek pikërisht rastet dhe gjithë elementet e tjera. Nderuar zonja ministre, t'ju të nëpres, më falni një sekond, nuk dua të ndërpres fillin tuaj të mendimit, po vetëm për të kjo që ju po thoni. Vlerësohet nga ekspertët, po ekspertët janë si një anvis, si ju, kushdo tjetër që mund të ketë pasion gatimi, si unë, po fuz dhe vetën, po të na japi dikush vetëm pak miell, pak një kokër vezë, nuk mund të bëjmë dot në një gjë shumë të madhe, në një darkë shumë të pasur. Kështu që dhe komiteti i ekspertëve, po nuk i dhe do kullundriset, pra do rregullohet me ato pak që ka. Pra nga merr vlerë besoj, modestisht, pyetja ime edhe një herë, se sa tampon kemi sot, dhe pse ju pjesë, se dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sot e kemi lajmin, kanë marrë 500.000 tampon nga Italia. Domethënë, kështu që nuk është në një turp të mos kemi tampon, përderisa edhe vetë Amerika nuk ka. Po thjesht për transparencë. Endri, ti ke shumë të drejtë për fletë që për transparencën, po pikërisht ne kemi vendosur të jemi transparent me publikun dhe t'ja themi të gjitha publikut. Dhe kur unë përmend ekspertët dhe komitetin teknik, nuk nxjerr komitetin teknik për të thënë që ne kaq tampon kemi, sepse në fakt e vërteta është ndryshe. Ne kemi realizuar deri më sot 697 testime. Po ta krahasosh me vendet e rajonit, jemi njësoj, po themi duke krahasuar, po themi me vendet të tjera të rajonit, Kroaci, Serbi apo edhe Maqedoni, në një numër aty këtu të testeve të realizuara. Pra nuk mund të themi këtu që ne jemi më pak ose më shumë. Ne kemi marrë vendimet hap pas hapi dhe nuk mund të them këtu që vendimet nuk do të jenë dinamike. Dhe ja po ju a them dhe po ju apohoj që ne kemi marrë vendimin për të hapur dhe një laborator tjetër, që është laboratori mikrobiologjik në qësudo, ku ne do të kryejm pikërisht analiza apo testimet të Covidit. Ndërkohë që pak ditë më parë ne jemi furnizuar me një sasi testesh, tamponësh gjithashtu dhe do të vijojmë të furnizojmë në vazhdim. Kjo nuk ka lidhje me furnizimin e testeve dhe tamponëve, se fatmirësisht jo vetëm që kemi marrë masa, por kemi dhe mbështetjen e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, por arritje në kohë të testeve dhe tamponëve. Dhe këtu nuk është se ju bët një krahasim që do të qëndronte për ambisën kur i ka mundësitë e limituara. Por këtu gjithë përpjekjet e qeverisë janë në direkt në mbështetje dhe rritje të financimit. Nëse komiteti vlerëson që ne duhet të rrisim numrin e testeve, ne jemi të gatshëm të rrisim numrin e testimeve. Ata kanë vlerësuar një protokoll që ne po e ndjekim. Nëse ata do të vlerësojnë që ne duhet të shtrim rritjen e testeve, ne do ta shtrim patjetër, por nëse ata vlerësojnë që ne duhet të testojmë ata që janë me simptoma më të rënda, nëse ata vlerësojnë që ne duhet të vlerësojmë ata që janë të dyshuar, duhet të testojmë ata të cilët kanë, ne duhet të gjurmojmë rastet në mënyrë që të ndërpresim zinxhirin e infeksionit. Ne do shkojmë sipas protokollit të ekspertëve dhe duhet të gjurmojmë rastet në mënyrë që t'i këshillojmë ata të vetë izolohen dhe të mos infektojnë të tjerët. Dhe duhet të kuptojmë të diçka. Masa e testimit, Endri, ashtu siç edhe në botë po ndodh, bëhet që ti të marrë, do me thënë ti teston që më pas të nxjerrësh apo të marrësh vendime për të vendosur masa të reja. Ndërkohë që ne masat po i marrim dhe i kemi marrë ditë pas dite. Dhe fakti që qeveria ka ndërmarrë masa për të izoluar, për të vetë izoluar ata të cilët kanë ardhur 14 ditët e fundit, për të vetë izoluar kontaktet, ka vendosur të hap karantinën dhe me qenë se u tha dhe për karantinë sot për shembull janë 2 persona në karantinë. Sepse është thënë shumë dhe kjo ku është karantina, funksionon karantina, po, karantina funksionon, po ja që ne i harrojmë edhe ato që i kërkojmë me të madhe, i harrojmë dhe ndërkohë ato ndodhin, janë aty, shërbimi kryhet, puna është bërë, dhe ndërkohë që çdo gjë është në vend e dur. Po a ka bota sot probleme me testimet dhe ju e thatë shumë mirë, po padyshim që ka.
Ne për fat deri tani nuk na ka munguar ardhja e kiteve dhe reagentëve dhe tamponëve. Po të përballemi me një vështirësi të tillë, do t'ja komunikojmë qytetarëve, por nuk mund të themi që ne nuk po bëjmë Zëja Ministre? Teste se kemi dhe ajo që është e vërteta do të respektohet, sepse është përgjegjësi e madhe në këtë moment. Ne do themi ne do bëjmë atë që ekspertët sugjerojnë. Nëse ekspertët vendosin që të shtrihet testimi, të shtrihet gama për të marrë vendime më pas se si do të sillen çfarë vendime të marrë qeveria apo si të sillen më mirë qytetarët, patjetër që do ta marrë. E qartë, një pyetje, më thatë keni marrë një furnizim, thjesht për kuriozitet, nga e morët furnizimin, nëse mund ta divulgoj, mund ta themi. Po, patjetër, është një furnizim që e kemi porositur nga Instituti i Shëndetit Publik. Jo, nga ka ardhur. Është Instituti i Shëndetit Publik. Okej. Pra është bërë nga një laborator i sigurt i cili prodhon kite dhe reagent për të testuar Covidin. Dhe i cili dua që ta them është laborator, pra laboratori në ISHP, një laborator i biosigurisë së lartë, numër 2, i cili ofron pra me garanci testimin e mostrave. Zëja Ministre, ju keni bërë një thirrje, kishit për zemër ta përmendit këtë dhe përmendet pak më parë, po pak më shumë konkretisht, sepse një pyetje, vetëm një sekond, mos u mbas pak fillin me radhën e gjërave që ju thatë. Ju thatë që spitali infektiv ka 140 shtretër. Dhe për momentin aty janë të shtruar 32 pacientë, sipas të dhënave ditës sot me datën 19 e kam këtu. Me këto ritme të evidentimit 4-5 në ditë, kur mendoni, duke pasur parasysh edhe efektin e karantinës apo të distancimit social që pritet jap mbas 2 javësh një efekt, sa prisni, për sa kohë mendoni se mund të ezaurohet 140 shtretër kapaciteti i infektivit? Endri ka sepse besoj keni skenar, po pra, keni simulime. Skenaret i kemi, ka shumë simulime, për sa i përket rritjes së kurbës apo mbajtjes së kurbës në një, po themi, trend më të ulët se sa kurba e lartë e cila më pas mund të na shkaktonte edhe problematika në ngopje të sistemit. Prandaj neve po bëhemi gati që spitali Shef Shëndetësisë jetë spitali i parë pritës dhe jemi duke krijuar të gjitha ato kushte që edhe ato pacientë që sot trajtohen aty me patologji të tjera, pra të smundjeve pneumologjike apo smundjeve të tjera të mund të transferohen në spitale të tjera jo Covid në mënyrë që të kemi lehtësim për transferimin e pacientëve në moment që do të ketë një zënje, po themi, të gjithë kapaciteteve të spitalit infektiv. Por sigurisht nuk ndalemi këtu dhe më lejoni të them që ne jemi duke punuar dhe është praktikisht gati edhe ish kirurgjit e vjetra, një strukturë që ne kemi në dispozicion, pra është një strukturë e cila dhe ajo ka mbi 100 shtretër, të cilat do të vihen përsëri në dispozicion të pacientëve me Covid. Kjo strukturë është brenda Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza, ju e dini shumë mirë, pas transferimit në Spitalin e Kirurgjikal, këto ishin struktura të cilat janë ekzistuese. Plani që ne kishim për të prishur këtë strukturë dhe për të ndërtuar një strukturë tjetër tashmë ka mbetur pezull, sepse kjo strukturë do t'i dedikohet gjithashtu pritjes së pacientëve Covid. Dhe sigurisht më pas kemi ende strukturat të tjera të cilët do të vëmë në dispozicion nëse do të jetë e nevojshme gjithmonë. E nderuar zonja ministre, vetëm një gjë, se shtretërit shkojnë paralel edhe me terapin intensive. Pra, një pyetje që më lind duke ju dëgjuar, që nuk besoj se doli, Shefqet Ndroqi i ka, sipas asaj që më thatë, 190 shtretër, më shumë pra se vetë infektivi. Po sa e ka kapacitetin e reanimacionit? Kapaciteti i reanimacionit të Shefqet Ndroqit është 12 shtretër reanimator, por që ne vlerësojmë që mundet të shtojmë dhe pajisje të tjera të cilat ne presim që të na vinë nga procedurat të cilat kemi nisur dhe sigurisht hap pas hapi të plotësohen dhe kapacitetet. Ky është një proces në vazhdim Endri dhe ne do të kemi dhe komunikime të tjera ku do t'ju informojmë për të gjithë rritjen e kapaciteteve që jemi duke bërë. Sigurisht duhet pranojmë këtu që përballemi dhe me vështirësi, e gjithë bota sot përballet me vështirësi për sa i përket blerjeve të respiratorëve apo të monitorëve apo edhe të mjeteve mbrojtjes personale, por ne jemi duke punuar çdo ditë natë e ditë për të bërë të mundur që të kemi kapacitete të shtuara
strukturave tona dhe për të bërë eficiente dhe ato struktura të cilat kanë një mungesë të vogël dhe të cilat mund të kthehen në eficiencë fare mirë. Pra jemi duke shfrytzuar çdo kapacitet tonin dhe sigurisht duke kërkuar edhe mbështetjen e nevojshme për të përballuar këtë situatë. Nuk është një situatë e lehtë, nuk është një situatë që mund të përballesh çdo ditë mësuar për ditë se çfarë vendimesh duhet të ndërmarrim dhe se çfarë detyrash implikon çdo ditë situata e re, por jemi të gjithë këtu, jemi me ekspertët, vendimet i marrim të drejtuar prej tyre dhe sigurisht dhe mbi bazën e gjithë projeksioneve të cilat na dikton koha, por mbi të gjitha na dikton edhe sjellja e qytetarëve, sepse nëse qytetarët zbatojnë pikërisht ato çfarë rregullash apo vendimesh kemi ndërmarrë tashmë prej ditësh dhe do të vijojnë t'i zbatojnë me rregull, atëherë neve do të kemi një shtrirje të kurbës dhe nuk do të kemi atë fluks që vendet e tjera janë përballur, siç ishte veriu Italisë ku pikërisht situata precipitoi dhe solli edhe vështirësinë në shërbimin shëndetësor publik. Zonja ministre, se është çështje llogarish edhe një detaj, nëse ju kam bërë që të ndjeni sadopak e atakuar, nuk është absolutisht synimi im t'ju vë atje dhe t'ju qëlloj. Thjesht, po ju bëj disa pyetje që vinë vetvetiu natyrshëm, kështu që mos u ndjes nëse jeni ndjerë atakuar. Në situatë tjetër nuk do kisha fare skrupuj, por në një situatë tillë ku kuptoj edhe ngarkesën tuaj, jam pak unë thjesht një pyetje, se kjo është çështje llogarish. Pra kemi 32 pacientë në spitalin infektiv sot. Probabiliteti sa është që këta 32 nga këta të shërohen pa që nevoja të shkojnë në intensiv dhe sa prej këtyre mund të shkojnë në një fazë më të rënduar ku do kishin nevojë të futeshin në frymarrje drejtuar. Domethënë kjo është, keni një përllogaritë të kësaj, ekspertët çfarë thonë? Jo, këtë nuk mund t'ju them, sepse më besoni, unë kam komunikim të përorshëm, mos them dhe më shumë me profesoresh Najada Çohën, që është shefe infektive dhe marr informacion. Domethënë nuk është progresive, që ne shohim sot 32 të shtruar dhe mund të kemi gjysmën e tyre në... Nuk bëhen këto përllogaritje dhe është e mirë që mos hym në këto përllogaritje dhe mos hym në, se besoj që edhe as publiku nuk është interesuar për të ditur, përllogaritje të cilat nuk i ndihmojnë të ndihen më të qetë, por atë që duhet të dim të gjithë ne, të dini ju dhe publiku, është që ne po ndërmarrim të gjitha masat që të mos kemi mangësi të paktën brenda kapaciteteve që kemi. Ndaj, është shumë e rëndësishme që secili të bëjë detyrën. Ju bëni detyrën për karshinesh, po edhe qytetarët duhet bëjnë detyrën për karshi vetes tyre në mënyrë që të kenë mundësi që të marrin shërbim në kohë dhe mos të ketë një ngarkesë të sistemit nëse kemi flukse të mëdha të shpërhapjes së infeksionit. Është shumë e rëndësishme kjo që po them, që kufizimi dhe këputja e zinxhirit të infeksionit të realizohet shumë shpejt dhe kjo realizohet vetëm nëpërmjet një investigimi apo hetimi epidemiologjik që po bëjnë epidemiologët tanë në të gjithë vendin dhe ajo çfarë duhet bëjmë për sa i përket trajtimit të simptomave të pacientëve që janë me Covid në shërbimin infektiv është që t'ia lëmë këto në dorë mjekëve. Ata po bëjnë një punë të jashtëzakonshme, një punë të pabesueshme, qofshin mjekët, qofshin infermierët, qofshin punonjësit e shërbimeve në spitalet tona dhe sidomos në spitalin infektiv ku po trajtohen dhe më besoni duhet kemi shumë besim te ta, unë shpresoj fort që të shkojë çdo gjë mirë dhe të kemi edhe lajmet e para pozitive. Zonja ministre, ty ndërpres një pyetje të shpejtë. Atëherë pse bëni thirrje për staf e cila për disa ndoshta mund të shkaktojë efektin e kundërt të qetësimit që burimet njerëzore janë e tjera. Duket sikur po shkojmë në skenarin e Italisë ku një psikiatër apo një mjek tjetër bënte shërbim për, domethënë pse kjo thirrje apo kjo është për një, le të themi, dhe çfarë pasojash konkrete ka pasur thirrja juaj? Atëherë, e para Endri dua që të falenderoj rreth 3000 vullnetarët të cilët janë përgjigjur thirrjes tonë për të na mbështetur. Çfarë profilesh janë? Për të gjithë janë profilet mjek, janë infermier, janë ekspert të shëndetit publik, janë farmacist, janë stomatolog, janë psikolog,
janë të fushave të cilat me të vërtet besoj që do të na mbështesin në një rrugë e cila nuk do jetë një rrugë e shkurtër, as një javë dhe as 2 javë, në përballjen tonë në luftën kundër Covidit. Dhe ajo I përshëndesim e tjera. Të them është që të gjithë këto profesionistë janë duke ju nështruar trajnimeve, pasi qoftë për mjekët, qoftë për infermierët, qoftë edhe për farmacistët, apo profesionistët e shëndetit publik, ne jemi duke krijuar grupe më të vogla në mënyrë që ata të jenë të trajnuar dhe të jenë Zonja Ministre, një pyetje. Në dispozitate. Nuk bezuam të bëhemi pesimist, por ne duhet jemi të përgatitur. Ndaj, përgatitja nuk është asnjëherë asgjë e keqe, duhet marrim shembull edhe nga vendet të tjera dhe kjo nuk është një thirrje që vetëm ne e kemi bërë, Italia e ka bërë, Franca e ka bërë, Gjermania gjithashtu, për të mbledhur gjithë profesionistët dhe për të përballur të gjithë në këtë luftë. Kjo është një luftë që kërkon sakrificë dhe kërkon kontributin e gjithëve. Ju lutem se më informojnë që ju kohën e keni të kufizuar dhe duhet ta mbyllim, por unë kam edhe 2 pyetje, pak pyetje të tjera, kështu që ju lutem një pyetje shumë konkrete. Çfarë do të ndodhë me shkollën që duhet fillojë të hënën? Po, vendimi që... Sepse jeni personi që I thoni ministres apo kryeministrit që shiko komiteti, kështu që nuk e di, do filloj shkolla, jo të hënën se ndoshta të ndërsh në festë e pushim nga në Sultanovruzi, po të martën, si e keni vendosur? Atëherë, Komiteti Teknik I Ekspertëve ka marrë vendimin dhe sigurisht ata më kanë sugjeruar mua dhe më pas unë kryeministrit dhe qeverisë për shtyrjen e shkollës deri në datë 3 prill, por sigurisht kjo do të vlerësohet hap pas hapi dhe pra shkolla apo arsimi, institucionet arsimore nuk do të hapen deri në datë 3 prill, po dhe kjo do të ketë një vlerësim të mëtejshëm se si do të procedoj mëtej. Gjithashtu dhe qerdët dhe kopshet për ta specifikuar. Absolutisht, qerdët dhe kopshet do t'ju ndjekin nga mbrapa, është mos e logjike pavarësisht se varen nga pushteti vendor, por vlerësimi që... Urdhri është për të gjitha, urdhri që ka dalë është për qerdët dhe institucionet arsimore. Absolutisht. Po, kur thoni do bëhet një vlerësim midis datës së sotme dhe datës 3, apo në datë 3 është e sigurt që nuk do hapen deri në datë 3 dhe vlerësimi do bëhet... Jo, data 3 është e përcaktuar, pra është kufizimi apo mbyllja e shkollave do të jetë deri në datë 3, por edhe kjo do të vlerësohet më vonë. Pra deri data 3 është urdhër që janë të mbyllura dhe më pas do të ketë vlerësime të tjera nëse do të ketë shtyrje të tjera. Zonja Ministre, një fundjavë gjatë ka ndalë vendimi I qeverisë e premtja pushim, e shtunë, e diel, e hën. A mund të presim me që e përmendët disa herë çështjen e masave? A mund të presim që do të kemi një fundjavë të gjatë si ajo që lan pas me ndalim gati total të lëvizjeve? Ne kemi marrë vendimet për sa I përket ndalimit dhe kufizimit të lëvizjeve, ashtu siç ju jeni në dieni kufizimi I lëvizjes të kombësorëve, kjo varet nga sjellja individuale, Endri. Ne do të marrim vendimet që kanë të bëjnë me sigurinë e jetës dhe shëndetit të qytetarëve. Dhe çdo gjë e marrim në funksion të sigurisë së shëndetit të tyre. Ndaj kjo është edhe një ftesë për gjithë qytetarët, për ato vendime që ne kemi ndërmarrë, qofshin kufizimet të orareve, qofshin kufizimi I lëvizjes, kufizimi I transportit dhe gjithë elementet e tjera duhen zbatuar deri në 1. Është e vetmja mënyrë për ta luftuar për hapjen e këtij virusi të rrezikshëm. Kjo është një luftë, duhet që të sillemi dhe të ndryshojmë edhe ato, po themi, zakonet që ne kishim duke krijuar zakone të reja. Pra duhet të krijojmë zakonet e reja në këtë situatë. Një pyetje të shpejtë, një nga vendimet e fundit të qeverisë është emërimi I zotit Arben Ametaj, përveç se ministër për rindërtimin, edhe ministër për gjetjen e burimeve financiare në lidhje me Covidin. Një pyetje, sot kryeministri është ditë e njëjtë kishte paralajmëruar që do të kishim një paketë financiare në mbështetje të biznesit. Pse nuk e kemi? Po besoj që nuk ka mbaruar dita akoma, kështu që duhet të presim, Endri. Dakor, një pyetje, një koment, përse ministri Ametajt I besohet kjo detyrë? Pritet, nuk po hy gjërave politike që nuk ja besoj zonjës Dena, ja besoj zotit Ametaj, këto po I lë për komentatorët. Unë kam një pyetje konkrete. Pritet që me emërimin e zotit Ametajt kemi lëvizje nga fondet e rindërtimit për të përballuar situatën e Covidit?
Jo, janë dy gjëra totalisht të ndryshme, është një situatë e cila duhet të përballohet si qeveri dhe masat nuk janë vetëm masa shëndetësore, po janë dhe masa sociale, janë edhe masat të cilat kërkojnë plane ekonomike, kështu që në këtë mënyrë organizimi i fushës së përgjegjësive është një vendimarrje e kryeministrit dhe ashtu siç ju e thatë, kjo do të bëhet pikërisht nëpërmjet një strukture, siç është Ministrja e Rindërtimit, e cila do të ketë si fushë përgjegjësie të shtuar edhe të gjithë zhvillimet apo planin ekonomik për përballimin e COVID-19. Një pyetje tjetër politike, Partia Demokratike sot ka akuzuar qeverinë për disa pagesa që janë kryer. Me që ju jeni atje dhe këtë punë ndoshta e dini më mirë se kryeministri. Ishte nevojshme që këto pagesa të kryeshin, mund të ripërdoreshin këto për përballimin e situatës? Me siguri, unë do të kem qenë në një nga mbledhjet me Komitetin Teknik të Ekspertëve dhe nuk më pas ka shpëtuar çfarë Partia Demokratike ka thënë. Unë besoj që ky është momenti ku të jemi gjithë bashkuar edhe mos bëjmë polemika apo ta lëmë politikën për kur të na mbarojë kjo situatë dhe të shohim me seriozitet dhe me shumë përgjegjësi çfarë po ndodh, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë vendet dhe për të marrë çik shembull nga ato vende të cilat i kanë lënë polemikat për kur të mbarojë kjo luftë. Ndaj unë besoj që sot më shumë se kur, përveç se të drejtojmë gishtin, duhet që të jemi të bashkuar dhe të unifikuar përkundrejt një armiku që është i padukshëm. Zonja Ministre, dy pyetje të fundit nga një shikues shumë i vëmendshëm i kësaj interviste, më pyet, a mund ta pyesni zonjën Ministre përse kanë një numër të lartë staf mjekësor të infektuar? Pyetja e parë. Dhe pyetja e dytë është për ilaçet, me sa duket ilaçet për kurim, me sa duket merr shkas nga intervista e djeshme me zotrin Tritan Kaloj, i cili na zbuloi se çfarë ilaçesh, terapie janë duke u përdorur sepse thot në Itali sot ka alarm për mungesë ilaçesh. Lidhet me pjesën e parë, me pjesën e burimeve materiale kjo. Pra, ilaçet, se më thatë tamponet që po. Mua më shpëtoi të pyes për çështjen e ilaçeve. I keni apo jo në gjendje? Dhe pse kemi numër të lartë staf mjekësor të infektuar. Dy pyetjet e fundit dhe unë i falenderoj për kohën. Po e filloj nga medikamentet. Ne kemi bërë një vlerësim dhe ky vlerësim nuk është bërë sot, por ne kemi një muaj e pak që jemi duke punuar për të siguruar gjithë listën esenciale të barnave. Kur flasim për barna, flasim për të gjithë serinë e barnave esenciale, duke filluar nga serumet e thjeshta deri tek barnat e shtrenjta, siç janë ato të cilat edhe sot po përdoren dhe besoj që edhe profesor Kalo ju ka shpjeguar në spitalin infektiv. Sigurisht që ajo çfarë po bëjmë ne tani dhe përpjekjet tona janë fokusuar për të mundësuar që të kemi furnizime në vazhdim me barna dhe sidomos jo vetëm të barnat esenciale apo të listës bazë, por gjithashtu edhe barna të cilat janë më të specifikuara, siç janë paketa e barnave që sugjerohet të përdoren, por sigurisht kjo mbetet në diskrecionin e mjekëve për sa i përket protokollit të trajtimit, kurse detyra jonë është që protokollin e mjekëve dhe ato çfarë ato na sugjerojnë, të mundemi që t'ja realizojmë pra nëpërmjet të gjithë procedurave dhe të gjithë proceseve që janë duke ndodhur në fakt sot në Ministrinë e Shëndetësisë, në mënyrë që të sigurohet furnizimi në vazhdim dhe rritja e stokut të barnave ekzistues në të gjithë spitalet e vendit. Sa i përket ekipeve, edhe një herë është rasti për të thënë se pa dyshim që ekipet tona janë shumë të kujdesshme. Lufta me infeksione spitalore është një luftë për cilën jo vetëm sot që jemi në moment të infeksionit, por përgjatë gjithë po themi ditëve të vitit është e pashmangshme, por ne duhet si qytetar tani duhet që të tregohemi shumë të hapur me mjekët, të themi të gjitha ato të vërtetat dhe të mundemi që t'i ofrojmë mjekëve të gjithë historikun tonë në mënyrë që të mos cënojmë apo penalizojmë asnjë nga ekipet tona që të mundet të infektohet me këtë virus. Ndërkohë që ajo çfarë do doja që të thoja për sa i përket stafeve është që ne kemi bërë dhe do të bëjmë të pamundurën për furnizimin në vazhdim me materiale të mbrojtjes personale dhe sigurisht t'i sigurojmë atyre që të kenë të gjithë pra mbrojtjen e nevojshme në mënyrë që të kemi sa më pak stafe të infektuara. Fatmirësisht edhe
edhe disa po themi personel mjekësor dhe infermieror të cilët nuk janë asimptomatik aktualisht, ne i kemi vlerësuar dhe ende është në vijim pra një hetim epidemiologjik për të vlerësuar shkaqet dhe arsyet e pikërisht e këtij infeksioni në këtë ekip të vogël brenda spitalit universitar Shëndetësisë. Me daljen e vatrave të reja, kjo është nga unë duke ju dëgjuar tani, me daljen e vatrave të reja, vështirësohet hetimi epidemiologjik apo sepse kemi tani më disa vatra, do më thënë kemi dhe raste të shtuara, kemi 3 italianë sot, do më thënë. Është e vërtet. Është e vërtet, po bëhet një punë e cila po angazhon edhe më shumë ekspertë të shëndetit publik, pasi njësitë vendore të kujdesit shëndetësor që janë në të gjithë vendin kanë strukturat e tyre të epidemiologëve dhe po Instituti Shëndetit Publik. Fatmirësisht, dhe këtë duhet ta them dhe t'i falenderoj, ne kemi një sistem të survejancës aktive shumë eficient. Kjo jo sepse po ndodh tani, po sepse e kemi trashëguar një sistem eficient të survejancës dhe që na ndihmon që të hulumtojmë dhe të bëjmë hetime epidemiologjike të shpejta që të mundet më pas të ndërpresim edhe apo të kapusim zinxhirin e infeksionit. Kjo është një luftë me kohën, Endri, është një luftë e përorshme që ndodh në terren dhe ajo çfarë kërkohet vetëm është bashkëpunimi i qytetarëve. Nëse ne do të kemi bashkëpunimin e qytetarëve, ne do t'ia dalim, por këtu kërkohet të ndryshohet sjellja individuale, pra sjellja vetjake dhe nuk është asnjëherë tepër për të thënë zbatimi i rregullave të vetë karantinimit, zbatimi i distancimit social dhe sigurisht dhe ato pastaj mjetet thjeshta të cilat ne i kemi në dispozicion apo edhe krijimi i zakoneve të cilat kanë lidhje me higjienën, që është larja e duarve edhe të tjera. Kjo nuk është një shpikje shqiptare dhe po e shtoj nga vetja këtë kryeministri francez jo më larg se sa dje pyetjes nëse mundet apo jo të lejojmë miq të marrin pjesë në varrime, tha është e tmerrshme ta them, tha por jo, nuk do lejojmë askënd të marrë pjesë në varrime dhe kjo në Francë. Kështu që absolutisht, por pavarësisht se këto çështja e masave kanë nga njëherë dhe një detaj paksa komik, ndalohet hecja dyshe, ndërkohë që burri dhe grua janë në një shtëpi. Po, s'po i hy se pastaj vjen tek çështja si ta vërtetoj polici që e ke grua. Një pyetje të fundit vërtet me qërmi të masat. Ne kemi transmetuar dje këtu në ABC News kronikat të moshave të cilët e kanë të ndaluar me akt normativ për dalë nga shtëpia, pra pensionistë që paraqiteshin në zyrat e postës për të kërkuar pensionin. Ka një problem me shpërndarjen e pensioneve nga posta? Në fakt, ne kemi për një herë kemi adresuar këtë çështje në lidhje me një plan të përgjithshëm, jo vetëm planin e shpërndarjes pensioneve, por edhe një plan të mbështetjes dhe ndihmës sociale për të gjithë të moshuarit e vetmuar, të moshuarit të cilët nuk kanë një ndihmë, një asistent, duke filluar që nga pensionet, ku edhe në aktin normativ është adresuar që postat do të bëjnë do të krijojnë të gjithë mundësinë që të merret pensioni në shtëpi, pra për të gjithë të moshuarit, por jo vetëm pensioni, por edhe shërbime të tjera esenciale për të moshuarit të cilët nuk kanë ndihmë apo nuk kanë asistent, të mundet që t'i jepet pra ndihma në banesë nëpërmjet ekipeve dhe është organizuar këtu emergjenca civile, Ministria e Mbrojtjes, Ministria e Brendshme, bashkitë që po luajnë një rol shumë të rëndësishëm, shërbimi social shtetëror për të siguruar mbështetje dhe suport të moshuarve mbi 65 vjeç, të cilët nuk kanë një asistencë, pra apo fëmijët e tyre afër. Por nga ana tjetër, një element i rëndësishëm është barnat që trajtohen të smurët kronik apo ata të moshuar të moshës mbi 65 vjeç, ku ne kemi mundësuar dhe po vijojmë të mundsojmë një sistem gjithashtu të dërgimit të barnave në banesë sipas recetave të mjekut të familjes, që duke shfrytzuar një sistem elektronik që ne kemi tashmë prej vitesh ndërtuar, që është receta elektronike,
ne kemi mundësinë të dimë se kur procesohet receta 1 mujore, 2 mujore apo 6 mujore për çdo të moshuar, duke i lidhur me farmacin ku ai ka marrë barnat për herën e fundit dhe duke i bërë dërgesën në banesë sipas gjithë parametrave dhe sigurisë të nevojshme që ka pra për të padur. Nga ana tjetër, puna do të vazhdojë me mjekun e familjes për gjithë konsultat që do jenë të nevojshme, sepse pavarësisht faktit që ne jemi duke u kujdesur për të smurët të infektuar me Covid dhe fokusi është aty, por nuk duhet harrojmë që ka edhe të smurët të tjerë, ka të smurët kronik, janë urgjencat që gjithashtu janë shumë të rëndësishme për të trajtuar edhe të gjithë qytetarët e tjerë që do shfaqin problematika të shëndetit të tyre dhe që duhen trajtuar. Prandaj ne kemi marrë disa vendime të rëndësishme, kemi marrë vendimin që urgjencat kirurgjikale dhe ato që kanë lidhje me patologjitë malinje, pra ndërhyrjet operatore, qoftë ato që bëheshin në QSUT, qoftë ato që bëheshin në Spitalin Shefqet Ndroqi, të transferohen dhe janë transferuar në Spitalin Universitar të Traumës, pra të gjithë urgjencat do të transferohen në këtë spital për të kryer interventet kirurgjikale dhe kemi reduktuar gjithashtu për të liruar kapacitetet tona të gjithë spitalet nga ndërhyrjet e planifikuara, duke siguruar, po e them dhe njëherë, që të gjithë shërbimi për urgjenca të jetë 100% dhe sigurisht cilësor me staf e ekipe profesionale. Tash kjo është sigurisht që kërkon shumë punë, shumë impenjim dhe kërkon gjithashtu dhe mirëkuptim nga qytetarët, të cilët i falenderoj sepse deri më sot kanë qenë shumë mirëkuptues, na kanë mbështetur, por do të kërkoj akoma më shumë angazhimin e tyre dhe sigurisht dhe angazhimin e të gjithë të tjerëve, të cilët duhet të ndihmojnë ato të cilët sot kanë më shumë nevojë, që janë grupet vulnerabël, që janë të moshuarit. Zonja Ministre, shumë faleminderit. Kemi qenë bashkë gati 46 minuta. Faleminderit për kohën që na kushtuat dhe informacionet që dha. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Nderuar teleshikues, ishim me Ministrën Ogerta Manastirliu në këtë lidhje drejt për drejt Skype, ajo nga zyra e saj në ministri, ne këtu nga studion.